E si një atmosferë familjare, Miss Universe Albania na priti në shtëpinë e saj për të na treguar më tepër rreth eksperiencës si miss dhe si modele. Ndër të tjera, ajo flet edhe për pasionet, kauzën që ka e gjithashtu edhe për planet në të ardhmen. Endi, jemi në shtëpinë tënde, me kurorën në krye. Prej sa ditë është tani më shpallur si Miss Universe Albania? Një javë. Një javë. Si ka qenë kjo javë për ty? Realiteti im ka ndryshuar komplet në çdo lloj drejtimi. Dal në rrugë dhe dëgjoj njerëz që thonë, "U misi." Le të flasim pak edhe për emocionet, asaj mbrëmje, ishe përgatitur prej kohësh. Misi ka nisur si një dëshirë gjyshit dhe gjyshes time. Mora pjesë te Miss Universe, kam shkuar gati 3 muaj para kur ishin aplikimet, kam qenë e para që kam aplikuar. A pagova të finë se pa? Pa, pa, normalisht të gjitha gocat e tjera. Çfarë ishte ajo shtysa e fundit? Po, ka ardhur momenti që të marrë pjesë. Shkollën e mbarova, të dyja. Masterin po e mbaroj. Dhe me thënë, jam kompletuar dhe tani pres vetëm të shpalos vetën time në të gjitha drejtimet e mundshme. Për mirë. Ne flasim pak për këtë pjesë, angazhimet edhe tuaja që e vogël në fushën e modelingut. Rrugtimi im ka nisur si modele e tezës, Frida Joy & Jay, që për mua është idhull. Prindrit s'kan qenë dakord, të gjithë s'kan qenë dakord, me idenë sepse thonin mund t'ja për shumë më shumë nga vetja përveç modelimit. Po është një rrugë që është aq e bukur, e shijon aq shumë dhe mëson aq shumë nga vetja, gjëja që unë me të vërtet nuk i dija. Por edhe lodhë është njëkohësisht. Është lodhje e paparë. Sa ka qenë koha më gjatë e shpenzuar në një photoshooting për ty? Nga ora 3 e mëngjesit deri në 8 të darkës. Me tezën. Papushuar. Ka qenë papushuar fare. Dhe cili ka qenë ai photoshooting që ka të ka pëlqyer më shumë, që ke shijuar më tepër? Në Kishë për shembull e kam shijuar shumë. Pastaj tek Onufri në Sarand, në të gjitha vendet kam pasur një lloj satisfaksioni që nuk ta shpjegoj dot me fjalë. Mirë, por ndonjë situatë problematike që të ka ndodhur gjatë të çirimeve që e kujton që o ka rënë një herë të fikët. Vërtet, pse? Ishte ngrohtë këtë ditë? Kam qenë shumë e lodhur atë ditë që tash nga ora 3 deri në 8 darkës dhe un kam një tip që un nuk kanë kohë kurr. Si që isha duke përshtrënguar fustanin, kështu dhe po mërënova. Po no, e mora vetën më mbrapa, pasta isha më fort se më rëbarë. Nërkohë, stilisti ti preferuar, kush është? Jam përzjedu nga shtëpia e madhe do të që ka banë. Tani që i kam njërë nga afër, kam shku të këpuntorit, kam parë, me të vërtet ata japin zemrën për këtë gjënë. A të ka frëmzuar të bësh më shumë se modelën, pra të hysh më tepër punës të artit të tyre? Po merem me disa surpriza. Po, që do të thotë? Që do të thotë endi do bëjt disa gjëra të reja, por kur tjetë moment do të tregoj gjitha. Modelingu që preferon të bësh më tepër, ish kjo pisa e misit, apo fotot, sfilatat, më tregoj pak. Misin e mbarova si atër, e përjetova, shpresoj të dalë dhe bukur atje, e dua me shpirt, po përpiqem shumë për çdo ditë bëj prova, tojmë që në gjashtë, mbaroj palestrën, kam dietën ushqimore, po përpiqem me të vërtet shumë. Që të bëj një diferencë dhe të japë me të vërtet emër këti vëndit tonë të vogël, po shumë të bukur. Se influencer, po më pëlqen shumë. Sepse shijoj pjesën e veshjes së rrobës së re, shijoj pjesën e prezantimit. Pse mendon se fitove Miss Universe Albania? Fitova ndoshta sepse e para kisha një dy ngjitje qelli dhe e dyta sepse e bëra dhe u si më thënë, u përfshiva e gjitha, shpirtërisht. Çfarë të bën unike, në dallim edhe me miset e tjera që kanë? Jam mirënjohëse. Në çdo lloj kuptimi të mundshëm, unë jam shumë mirënjohëse. Dhe mendoj që njerëzit që janë mirënjohës, Zoti kur nuk i le pa gjë, dhe gjithmonë ecin para. Do bëjë çdo gjë me çdo kusht për këtë kurorë. Deri në pikën ku janë limitet, unë jam person që i njoh limitet e mia. Cilat janë limitet? Limitet e mia janë momentin që mua më cënohet familja, momentin që mua më cënohet një gjë e imja, një besëtytni e imja, momentin që unë nuk ndihem vetvete atë çdo gjë, çdo gjë nuk e pranoj. Nuk e bëj dhe nuk jam njeri që i kaloj caqet.
Çfarë qëllime ke pas këtij titulli? Qëllimet e mia mbas titullit të misit janë e para të flas për kauzën time, që është endometriozis, është një sëmundje që ka të bëjë me organin riprodhues të femrës. E kam përjetuar vetë. Ti e ke nisur, në qoftë e ke folur në ambiente edhe me miq, në ambiente të rrjetet tua sociale, pra e ke bërë këtë gjë përpara ende. Unë që fëmijë vendosja më sillni dhurata për vit të ri, për festa, dhe vendosja disa gjëra veç. Dhe të shtëpisë nuk e dinin. Gjithmonë vendosja gjërat veç dhe shkoja te shtëpia e fëmisë. Shkoja te shtëpia e të moshuarve. Gjithmonë e kam bërë që fëmi ka qenë traditë e imja personale. Kush ta ka? Gjyshja. Gjyshja që e vogël më thotë, ke për vete, edhe pak të kesh për vete, shpëndaj edhe tjerë. Pas 10 vjetësh, ku e shikon veten? Me beba. Unë jam e dashuruar me fëmijët. Në qoftë se unë shumë jam e dashuruar, në qoftë se unë s'do vazhdoja për arkitekturën, do zgjidhja infermierin pediatre. Puna jote e ëndrave kush është? Puna ime ëndrave është të vazhdoj profesionin tim, art design, ta bëj me zemër, ta marr atë satisfaksionin e të bërit një shtëpi nga fillimi vet, për interiorin, të marr satisfaksionin e të bërit një rrobë vet nga fillimi dhe të shkruaj aty te etiketa Endi Demleri. Ende, a mendon që kompeticionet të tilla miseve i objektivizojnë femrat, gratë, në një farë forme? Vajza, momentin që hyn në këtë kompeticion, e di që do objektivizohet. Sepse është kompeticion bukurie. Nuk është kompeticion që ti po shkon për matematikë, dhe normalisht aty do të shikohet mendja se a e afti e ti për këtë gjë. Është një kompeticion bukurie. Por, çfarë zëri ti jep ky kompeticion bukurie është ajo çka duhet përdorur. Ka njerëz që mendojnë që këto lloj kompeticionesh e degradojnë figurën femërore. Çfarë do i thoje këtyre zërave? Do i thoja vetëm një gjë. Po hyre me qëllim të keq dhe po e pe një gjë me qëllim të keq, asnjëherë nuk do e shohësh gjën e bukur. Ke një foto të preferuar tënde? Po. Okay. Kam foton kur i puth dorën gjyshes. Sa ke ndikuar ti në formën se si është realizuar kjo shtëpi? Andrej me arkitekturës nuk ka ardhur nga hiçi. Mami merret me këtë gjë. Tek shtëpia kam ndikuar pak. Shikojmë disa vepra, edhe arti, mes të shumë fotografive që ju keni në shtëpi dhe ndani shumë kujtime, më sa duket. Jemi shumë njerëz nostalgjik dhe i shijojmë shumë kujtimet, vlerësojmë dhe gjën më të vogël. Çfarë ka pas pëlqyer të bëjmë më tepër që të fëmijëriste? Piktura. Po përveç pikturës kam bërë edhe 6 vjet kurs pianoje. Thuaj pak për këtë marrëdhënien mes rrjeteve sociale, medias në përgjithësi, kur ti del, komenteve. Si është ende përballë këtyre? Sa për rrjetet sociale, kemi komente të mira, kemi edhe komente të këqija. Përpiqem të fokusohem te komentet e mira. Këto mesazhe, ky lloj ndikimi, ka bërë ndonjëherë thua se po të rriqem më mirë tani që jam në kohë se sa të përballem, të vazhdoj të përballem me të tillë frymë. No. Kur nuk të rreqe. Çfarë pëlqen ndesh më shumë? Unë jam me fiksuar tek takat, shumë, okay, tek rrobe banjot, shumë, po shumë. Mund të kem një koleksion. Sa ke, kam. Ke numruar? Deri tani kam 125 komplete rrobe banjot. Rrobe banjosh, okej. Okay. Taka 73. Cilin stil preferon më tepër? Jam shumë te klasikja. Çfarë mendimi ke për këto vajza, të cilat në një moshë të re kërkojnë të ndryshojnë, të ndërhyjnë tek vetja? Di të them një gjë. Në qoftë se i bën të ndihen mirë me veten, në qoftë se kanë një formë anomalie që është e egzageruar dhe normalisht ty të bën të ndihesh keq, sepse jetojmë edhe në epokën e bullizimit. Dhe normalisht ja ul vetvlerësimin vajzave, ja ul të ndjerit të qenurit femër dhe nuk do isha kundër. Për gjërat që janë të egzageruara nuk do isha kundër. Ama, kur ti je vetë e bukra e dheu dhe nuk ke nevojë fare për asnjë lloj ndërhyrjeje, është e panevojshme. Duke qenë se ti ke veshur shumë shpesh fustane në ushtreria, menduar ato ëndrave të tua si do të jetë? Oh, e kam zgjedhur mendje. Ke filluar të ndosh kush do ta dizenjojë fustanin në Miss Universe? Që nga momenti i Miss Universe në Shqipëri, jam ndjekur nga familja madhe Dolce Gabbana's. Okej. Okay. Dhe atje normalisht ata janë që do më prezantojnë në çdo moment. I'm dancing around my living room. I get drunk on the thought of you and I. When you were mine.
Të ndjesh dhe dukesh bukur, ndonë se të duhet të kalosh në për njësër para gjykimesh apo kritikash, sërish, asgjë nuk e zbet dëshirën për të realizuar ëndra. Da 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 da.